Ju falenderit shumë për prezencën tuaj. Atëherë siç e pat, ishte kërkesë e grupit tonë parlamentar që sot mos procedohet tutje për votim kandidimi i zonjës Albolena Haxhiu, kryetares në ardhje të Kuvendit të Republikës së Kosovës, për arsye të deklarimeve të grupeve politike në raport me procesin e votimit. Më lejoni të rifleksoj edhe një herë. Votimi për kryetaren e Kuvendit, nën kryetarët e Kuvendit, është votim i cili kërkon pjesëmarrjen e të gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës. Për dallim nga qëndrimi politik apo mbështetja apo mos mbështetja apo refuzimi për të marrë pjesë në votim për qeverinë, e cila i propozohet Kuvendit dhe mandatarin, votimi për kryetaren e Kuvendit dhe nën kryetarët është votimi i cili është obligim i gjitha grupeve parlamentare. Në situatën aktuale, ashtu siç po deklarohen grupet parlamentare politike të opozitës deri tashme, i bie që menjëherë